së votat me qushtat. Ilirmeta e kërkon në shkup drejtësi për Asim Kumanova, presidenti i Shqipërisë, u takua me homologun Maqedonas si dhe me krye parlamentarin Telat Xhaferi. Gjatë, Meta i ka kërkuar Gjorgj Ivanovit gjykim transparent dhe si pas standardeve ndërkombëtare për ngjarjen e lagjën e trimave. Gjykata themelore e shkupit ka dënuar me 746 vite burgim shqiptarët e akuzuar në rastin Kumanova. Presidenti i Shqipërisë i cilësoi marrëdhëniet mes Shqipërisë dhe Maqedonisë eksistenciale dhe përcaktuese për të ardhmen e përbashkët euroatlantike. Izraeli pranon se ka pasur kontakte sekrete me Arabinë Saudite dhe vendet e tjera arabe lidhur me shqetësimet e tyre të përbashkëta për Iranin. Ky është qartë si pranimi i parë nga Tel Avivi për veprimet e fshehta. Izraeli thotë se nuk ndihet i turpëruar për ekzistencën e marrëveshjeve të tilla. Parashikimi i motit. Sa i përket parashikimit të motit, sot në vendin tonë do të dominojë qiellin me temperatura të rënë me 2 deri në 3 gradë. Në zonat valore do variojnë nga 2 deri në 5 gradë, vendet e hurta 8 deri në 14 dhe në pregdet nga 9 deri në 15. Kjo është Top Albania Radio. Publicitet. E zhdukura. Prodhimi më i fundit i 2017-s. Ajo zhduket në ditën e saj të martesës. Në luftë